Kjo që bëri tenisti Novak Djokovic në French Open ka nxitur reagime të shumta në Kosovë. Megjithatë, veprimi serbit ishte i pritshëm për sekretaren e përgjithshëm të Komitetit Olimpik të Kosovës. Nuk mund të them që jemi befasu, sepse nuk është incidenti i parë nga sportisti Novak Djokovic. Bota hesht dhe bota sportive hesht nuk ka bërë një reagim të ashpër apo një mas disiplinore ndaj sportistit Novak Djokovic. Komiteti Olimpik i Kosovës zyrtarisht ka bërë ankesë në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, ndërsa tash pret masa ndeshkuese për tenisin serb. Mund të jetë një dënim financiar, mund të jetë një dënim i ku i ndalohet çdo reagim i ardhshëm dhe pritet që një reagim nëse ndodh përsëri ai person do të suspendohet nga pjesëmarrja në garat sportive, apo ndoshta edhe penalizim të mosvazhdimit të turneut Roland Garrosit në Paris. Zyrtarisht është ankuar dhe Federata Kosovare e Tenisit, ndërsa pak fjalë për serbin i tha kryetari i kësaj federate. Tani më e ka marrë dhe epitetin e tenis e sportistit më të uryer në botë. Ne si federat ti marrim të gjitha masat dhe të ankohemi në të gjitha instancat e mundshme në mënyrë që tenisti Novak Djokovic të merë dënimin e merituar. E sigurisht, kjo nuk ishte hera e parë që Djokovic thotë që Kosova është zemra e Serbisë, ndërsa ndodhi kjo kur këto ditë ka presion politik në veri të Mitrovicës.